Shëndet e miq, unë jam Danieli dhe mjesëmi në kanalin tim, o Gjerman. Sot të të mësojmë edhe njëherë perfect, kohen e shkuar. Do jetë një video pak më të gjatë, por me shumë detajet mbi perfect. Mos e rrani të abononi kanalin tim dhe të klikoni zilën për të majnë një oftim se herë që më postëm i video tre. Edhe nëse keni dëshirë të mësoni online se bashkë me mua me aplikacionin Zoom, mund të me kontaktoni në Instagram edhe aty që uem o Gjermanë. Viel Spaß mit dem heutigen Video. Auf geht's. Das perfekt Teil 1. Kjo video është pjesa e parë ku ne mësojmë se si të formojmë një fjali ose pyetje duke përdorur perfektin. Cilat janë objektivat e mësimit të sotëm? Së pari, do të njohim kohët e ndryshme në gjermanisht. Pastaj do të shikojmë kohën e kryer perfekt dhe më pas formimin e fjalisë në perfect. Në leksionin 38 kemi njohur këto tre ko. Di fagangenheit, ko e shkuar. Di gegenwart, ko e tashme. Dhe di zukunft, e ardhshme. Sot të të shikojmë perfektin të me thonë kohen e shkuar. Letë të shikojmë se cilat forma në kohen e shkuar eksistojnë në gjemanishtë. Në gjemanisht kemi tre forma të kohës të shkuar, di vergangenheit. Plus kvam perfekt, preteritum dhe perfekt. Forma preteritum e foljeve sein dhe haben i kemi par në leksionin nëmër 38. Nëse dëshërojnë të përstrisht në dhe njëherë, mund të klikoni linkun posh në përshkrim. Qfar është perfekt? Perfekt është koha e kryër e thjeshtë dhe përdojët sakonisht në gjuhën e përdiqme, ose në përletra private dhe jo shumë formale. Duhet të msojmë se qëfar strukture ka perfekti në fjali, se cilat janë foljet ndimse që përdojën dhe se si formohet pjesoria e foljes. Në gjemanisht, pati cip të svaj. Se pari, letë shikojmë dy fjali. Njëra në kohën e tashme, Wird tetra ne Kochen Ich esse einen Salat. Und boh Salat. Ich esse einen Salat. Wenn esse kam Grun ne Salat, Femi. Ich habe einen Salat gegessen. Ich habe einen Salat gegessen. Lette schikom ne Schamboltieter. Wir fahren nach Paris. Ne po dhëtojmë për Paris. Vje faren nach Paris. Nese ky u dhëtim tashme ka ndodhur, ne do të rëthoshim Vje zind letëste vohë nach Paris ke faren. Ne kemi u javën e kaluar për Paris. Vje zind letëste vohë nach Paris ke Këtu kemi një shembull tjetër. Er spielt mit seinem Hund. Ai po los me qenin e tij. Er spielt mit seinem Hund. Kur veprimi ka mbaruar, do të thonë ka kaluar, përdorim perfektin. Er hat mit seinem Hund gespielt. Er hat mit seinem Hund gespielt. Dhe një shembull tjetër. Sie studiert Philosophie. Kjøp Ayo Philosophie. Nå seker kurer Sie hat Philosophie studiert. Sie hat Philosophie studiert. Det er en løsning. Du Ich habe einen Salat gegessen. Unkamgran i Salat. Wir sind letzte Woche nach Paris gefahren. Kur formojmë një fjali në perfekt, duhet të vejmë re që të kemi një folje ndimëse në pozicionin e dytë. Folje ndimëse janë haben ose sein. Dhe ato ndodhen të zjedhuara në pozicionin e dytë. Përse disa fjali kanë haben, si folje ndimëse, dhe disa tjera sein, kësaj pyetje do t'i përgjithimi në leksionin e ardhshëm. Në kohën tashme, folja është e zjedhuar në pozicionin e dytë të fjalis. Por, në perfekt, folja kryesore ndodhet në fund të fjalis dhe gjithashtu ka një form tjetër. Kjo form quhet particip 2. Particip 2 është pjesoria e së shkuarës së foljes. Në fjalin e parë, gegesen është particip 2 i foljes esen. Und gefahren Ist das Partizip 2 von fahren? Muss man die dritte Mondbiessoren essen schuores, damit von Partizip zweite Folie, mit Folien die müssen das sei. Sie pro essen hat gegessen. Aus der Tag fahren ist gefahren. Letztes kommt dann die du leh vielleicht spürte nicht perfekt. W Frage. Këto la pyetjesh fillojnë me një fjalë pyetëse që fillon me shkronjën V. Was hast du gestern gemacht? Çfarë ke bërë ti dje? Was hast du gestern gemacht? Këtu kemi gjithashtu foljen ndimëse, das Hilfsverb në pozicionin e dytë dhe particip 2 gemacht në fund të pyetjes. Struktura është e njëjtë si në fjalinë deftore. Le të shikojmë se çfarë ndodh kur kemi një ja nein frage. Këto quhen kështu sepse përgjigjja është po ose jo. Ja oder nein. Zum Beispiel: Hast du gestern etwas gegessen? Hast du gestern etwas gegessen? Në këtë rast, folja dimëse, das hilfsverb, është në pozicionin e parë. Dhe mos haronin të zjedhoni foljen, Dhe në fund të fjallis, ju gjeni particip 2 të foljes në këtë rast gegesen. Letës shikojmë një shemblë me trenëbaren verben, me foljet e ndashme. Në kone tashme, shemblë ishtë, Tanja ruft ire freunden an. Folje ndashme është këtu anrufen, telefonoj. Par ashtesa, në gjëmanishtë tas prefix an, shkon në fund të fjallis, dhe folja zjedhohet në pozicionin e dytë. Tani, fjallia në kone në kryer, në perfekt. Tanja hat i rëfrojndin angerufëm. Tanja ka telefonuar shoqen e saj. Tanja hat i rëfrojndin angerufën. Gjithashtu këtu kemi foljen dimese në pozicionin e dytë dhe të zjedhuar dhe folja e ndashme shkon në fund të fjallisë por në particip 2 form vini një re që partë si i foljeve të ndashme është ndryshe. Qëfar ndodhë kër keme një folje modale në fjali? Shikom një shembul në kohën e tashme. Ich bin krank, ich mus zum atst gehen. Në kohën e kryër, ich war krank, ich mus zum cum gehen. Un isha i is smur, un duhet të shkoja të këmjeku. Ich war krank. Ich musste zum Arzt gehen. Këtu kemi folje modale, müssen, në preteritum, në pozicionin e dytë. Kur kemi një folje modale, përdojmë kryesisht formën e saj në preteritum dhe jo në perfekt. Nga që fjalia ka një folje modale, kemi dhe një folje tjetër në infinitiv, në fund të fjalis. Formën preteritum të foljeve modale, do të në A2, në A2. Si e përdorim perfektin? Ne përdorim haben ose sein si foljen dimëse në pozicion e dytë plus particip 2 të foljes kryesore në fund të fjalisë. Këtu mund të shikoni edhe një foljet si dhe particip 2 të, të tyre. Esen, hat gegessen. Fahren ist gefahren. Spielen hat gespielt. Studieren hat studiert. Machen hat gemacht. Anrufen hat angerufen. Tani le të bëjmë një ushtrim të shkurtër. Übung. Ju do të shikoni disa pjesë të fjalës dhe ju do të vendosni atë në radhën e duhur. Të gjitha fjalët janë në perfekt. Fjalia e parë. Këtu ju jo shikoj një pik pyetje. Të më thonë, kjo fjali duhet të jetë një pyetje. Për gjithë është, Has të dajnë e haus of gabën ke macht? A e ke bërë ti të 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 shtëpis? Këtu kemi një po jo pyetje. Për ndaj kemi folin dimëse në pozicion e partë e felis, Web Partizip 2 Efolies Folies machen, gemacht ne Funte Sehr gut. Die nächste Aufgabe für euch. Ustremi Ravas per you. Web Ich habe nur drei Stunden geschlafen. Uncam 4 vetam drei ore. Ich habe nur 3 stunden geschlafen. Ke këtu kemi një fjali të eftore, prandaj kemi foljen dimese në pozicion e dytë dhe particip 2 të foljes shlafen në fund të fjalis. Ge shlafen. so, këtu kemi dy përgjigje të mundshme. Përgjigjet janë am Freitag sind wir ins Kino gegangen. Oder wir sind am Freitag ins Kino gegangen. Folja ndime qëndron në pozicionin e dytë. Bravo! Në leksion në arshëm do të mësojmë se kur duhet të përdojmë folja ndime haben dhe kur zain. Das perfekt. Teil 2. Letë shikojmë qëllimet e mësimit të sotëm. Do të fillojmë me disa shembuj me sein dhe haben si folje dimse. Pas kësaj, do përsërisim zgjedhimin të foljeve sein dhe haben dhe në fund do të mësojmë se me cilat folje duhet të përdorim foljen dimse haben dhe me cilat sein në kohën e kryer në perfekt. Në leksojnë në fundit mësuam se si të formojmë një fjali në perfekt. Në pozicionin e dytë përdorim haben ose sein, të zgjedhuar, dersa folja në formën particip 2 shkon në fund të fjalisë. Le të shikojmë dy shembuj. Ich habe eine Pizza gegessen. Un kam ngrënë një picë. Ich habe eine Pizza gegessen. Dhe Ich bin gestern nach Berlin gefahren. Kam u dhe tua dje për në Berlin. Ich bin gestern nach Berlin gefahren. Në fjellin e parë, foljendimese është haben dhe në të dytën, sein. Të dyja foljet, ndimese, janë të zjeduar si pas krye fjales ich në pozicionin e dytë. Particip 2 dy, të foljeve esën gegessen, fahren, gefahren, gefahren, norden, Nefunte letzte person in der nähe, zia di Mein folien, essen, hat gegessen. Bete ein paar nöngöes, ne erste person, singular. ich habe gegessen. du hast gegessen. sie haben gegessen. er sie. Es hat gegessen. Wir haben gegessen. Ihr habt gegessen. Sie und sie haben gegessen. Do t'ju këshëlloja kur të mësoni një folje të re, të mësoni gjithashtu me folje ndimese dhe formën e saj në particip 2. Tani, faren, ist, gefaren, e të shikojmë zjedimin. Ich bin gefahren. Du bist gefahren. Sie sind gefahren. Er, sie, es ist gefahren. Wir sind gefahren. Ihr seid gefahren. Sie und sie sind gefahren. Verben mit haben als Hilfsverb. Foliet me haben, sie folien die Shumit se foljeve përdojnë haben si folje dhimese për të ndërtuar perfekt. Letës shikojmë disa shembuj. Kaufen. Blej. Hat gekauft. Eja er, hat ajnë nojës auto gekauft. Aji ka blej një makin të re. Eja er, hat ajnë nojës auto gekauft. Partizip 2 i foljes kaufen është gekauft. Trinken hat getrunken. Sabine hat heute viel Kaffee getrunken. Sabina Kaffee. Sabine hat heute viel Kaffee getrunken. Partizip du folies Trinken öst getrunken. Regnen hat geregnet. Es hat wieder geregnet. Sotkaran, Purseri, Shi. Es hat wieder geregnet. Katumotashikoni, da hier. Essen, hat gegessen. Machen, hat gemacht. Spielen, hat gespielt. Schreiben, hat geschrieben. Studieren, hat studiert. sprechen hat gesprochen anrufen hat angerufen kochen hat gekocht se si e formojm particip 2 te këtyre foljeve do te msojm ne leksionin numer 43 vazdojm tani me te verben mit sein als hilfsverb foljet me sein si foljen dimese verben mit sein als hilfsverb foljet që tregon një oac veränderung do të thonë një lëvizje për një drejtim ose shvendosje, marrin sein si folje ndimese gjithashtu foljet që tregon një ndryshim gjendjeje eine zustands veränderung edhe këto folje marrin sein si folje ndimese Gjithashtu kemi edhe disa foljet të veçanta që ma në gjithmonë folëndimëse zajnë në perfekt. Le shikojmë disa shembuj, ku foljet të regoj një levizje për një drejtim, ose shpendosje. Verben der ortsfe enderung. Fligen, fluturoj, ist geflogen. Meine eltan sind gestan nach London geflogen. Prindit e mi kanë fluturoj për në London dje. Meine Eltern sind gestern nach London geflogen. Në këtë ras kemi një lëvizje ga A në B, të më thënë ka vendi ku jemi për në Londër. Foljet që të regon një lëvizje ga një vend në një vend, main sein si folje ndimese. Ne të shkojmë dhe një tjetër shembu. Gehen, shkoj, ist gegangen. Er ist mit Anna ins Kino gegangen. A i ka shkuar me anën në kinema. Er ist mit Anna ins Kino gegangen. Edhe këtu kemi një shvendosje. A është vendi ku nisen dhe B është das Kino, kinemaja. Këtu shojmë disa folë të tjera që të regoj një lëvizje ose shvendosje. Faren ist gefaren. kommen, ist gekommen. springen, ist gesprungen. reisen, ist gereist. schwimmen, ist geschwommen. losgehen, ist losgegangen. laufen, ist gelaufen. wandern, ist gewandert. Kategorietäter, kur perfekte Format me Folien die müssen sein, jan Folie, tschedrigonjen ja. tjönjeje. Verben der Zustandsveränderung. Folie paar öscht sterben, vdes, ist gestorben. Letzte Woche ist sein Vater gestorben. Javne kalur, kaftekur babaiti. Letzte Woche ist sein Vater gestorben. Gestorben. Du kemi nicht Eine Zustandsveränderung. aika Ja. Wird ein schönes Dekor. Du bist die Messe sein. Einschlafen. Das ist jumi Ist eingeschlafen. Alisa ist im Unterricht eingeschlafen. Alisa jumi in ne Jimmy Klasse. Aliza ist im Unterricht eingeschlafen. Edhe këtu kemi një ndryshim gjendjeje. Më parë ka qenë zgjuar dhe tani është në gjumë. Donjëherë është e vështirë të identifikosh këto foljet që tregon një ndryshim gjendjeje. Prandaj do t'ju këshilloja timsoni këto lloj foljesh me formën e saj në Partizip 2 përmendesh. Një folje tjetër që përdoret në jetën e përditshme We, jeder Zustandsveränderung, öst aufwachen. johann ist aufgewacht. ich bin heute um 8 Uhr morgens aufgewacht. Gtuke mir der dieser sein, sie folien die Messe. Andere Verben. Bleiben, ist geblieben. Ich bin letzte Woche in Spanien geblieben. Kam qendruar javën e kaluar në Spanjë. Ich bin letzte Woche in Spanien geblieben. Ose sein, jam, ist gewesen. Wo bist du gestern gewesen? Ku ke qenë ti dje? Wo bist du gestern gewesen? Por në jetën e përditshme përdorim formën preteritum të foljes sein. War. Wo warst du gestern? Kuischeti dir. Wo warst du gestern? tierte öst passieren. Ndoth. Ist passiert. Was ist passiert? Was ist passiert? Jeder Stunde wird schand öst werden. Ist geworden. Oma ist heute 70 Jahre geworden. Gjushja është bërë 70 vjeqë sot. Oma e stajte, zipë cek jare, ke Tani, le të bëjmë disa o shtrime. Duat të vendosni foljendimese të sakt. Dhe, mosaroni të azjedhoni. Këtu, mund të shikoni fjalin e parë. Dhe, përgjigja është, Maria hat mir viel geholfen. Maria më ka ndihmuar shumë. Maria hat më fill geholfen. Për di jasht. Wo bist du geblieben? Ku ke qëndruar ose ku ke mbetur? Wo bist du geblieben? Dhe, fjalia e fundit Heute bin ich spät aufgestanden. Sotiam Greetor won. Heute bin ich spät aufgestanden. Das Perfekt. Teil 3. Letzte Schikäumchen Limit and mit der Sorte. Dort ist Schikäumchen. Sie sieht davon meinem Partizip 2 per regelmäßige Verben foliert eregulter. Unregelmäßige Verben foliert epa regulter. Trenëbare verben, foljet e ndashme dhe untrenëbare verben, foljet e pandashme. Në përshkrymin e videos mund të gjenë një video mbi qëto loj folje që do përdojmë sot. Regula themelore për formimin e perfektit është folja ndime se haben oda zain është në pozicion dyt e dytë të fjalisë. E zjeduar si pas krye fjales. Der Partizip 2 i Folies öst ne Funte fialis. Wetteschikäum dis aschembui ne Perfekt. Kochen. Gatuai. Hat gekocht. Ka gatuar. Ich habe gestern lange gekocht. Un kam gatuardie tjat. Ich habe gestern lange gekocht. Foliatierterecht. Fahren. udhëtoj ose ngas ist gefahren wir sind gestern in die stadt gefahren wir sind gestern in die stadt gefahren siç e vini re particip 2 formod duke shtuar para shtesën g e për para foljes por jo gjithmon, si për shembull këtu fotografieren hat fotografiert Wie lange hast du gestern fotografiert? Sadjatke fotografiert. Wie lange hast du gestern fotografiert? Lättesche, komm, je schambu, man je Einschlafen. Das ist jumi. eingeschlafen. Wann bist du gestern eingeschlafen? jumi dir. Wann bist du gestern eingeschlafen? Ta një të të mësojmë se si formohet pati cip 2, pati cip kemi parashtesën kë e që duhet të jashtojmë rënjës së foljes. Ga një jo, rënjë e foljes mund të ketë vetëm një ndryshim zanoreje ose jo, dhe mbaresat mund të jenë të, e të ose e në. Ky regu ndryshon nga folje në folje. Letë shikojmë se si e formojnë participty për foljet e regullta. Këtu shtojmë parashtesen GE për para rënjës e foljes, alzo GE plus verb shtamë, rënjë e foljes nuk ndryshon. Në fund shtojmë baresën T ose ET, alzo GE plus verb shtamë, rënjë e foljes, plus diendung baresa, të e të. Le shikojmë disa shembuj për të kuptuar më mirë rregullin. Folja par e parë e rregullt është machen, bëj. Hat gemacht, ka bër. Partizip 2 i foljes machen formohet me parashtesën ge me rënjen e foljes mach dhe mbaresën t. Gemacht. Mos harroni kur të mësoni particip 2 të, të një folje, të mësoni gjithashtu We folien die Misser des Hay. Es hat Apo ist. Nishambo, ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Unikam Börde, du hast mehr. Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Du kannst mir dieser Schambo, dass ihr mir folgt, Spielen. Luai, hat gespielt. Wie lange hast du gestern Fußball gespielt? Seid ja Wie lange hast du gestern Fußball gespielt? Eine folie regel ist lernen. Hat gelernt. Ich habe die neuen Wörter schon gelernt. Ich habe die neuen Wörter schon gelernt. Arbeiten hat gearbeitet. K. Punuar. Ne köttras, renne folies, me, t. Atere, mbaresa e part 2 öst ete. Jit folie der regulta ku renne folies, me, t, osse de, mbarin baresen ete. Warten, antworten, reden. Ich habe gewartet. Ich habe geantwortet. Ich habe geredet. të gjitha këto marrin mbaresën e t, sepse rënja e foljes ka mbaresën t ose d. Ich habe auch am Sonntag gearbeitet. Un kam gjithashtu po te dielën. Ich habe auch am Sonntag gearbeitet. Le të se çfarë ndot me folje që kanë mbaresën iren, si për po shembull studieren, fotografieren. Në këtë rast para të cip cfaj foljeve nuk merë para shtesën kë e, por marim vetëm rënjën e foljes dhe mbaresën të. Si për shembo, shtudiren, hat shtudiet. Këtu kemi rënjën e foljes, shtudie dhe shtojmë mbaresën të. Shtudiet. Matina hat pëtripsve qaftës lere, në mënqen shtudiet. Matina ka së dyuar administrim biznesi në mëni. Martina hat betrips vërçafts lere in München studiert. Letë vazhdojmë me një tjetër kategori. Unë verben, foljet e paregota. Për të formuar particip 2, shtojmë para shtesën gë e plus verbstam mit vokal veksel. Të më thonë me ndryshimin e zanores. Wenn er fund, baresen, ene. Kemi disapria stimme, kum baresen erst mit t, si folia, denken, men hat gedacht. können folien, schreiben. Partizip 2 von schreiben ist, hat geschrieben. Hat geschrieben. Kasch chemie, Kemi parastesen, ge den Verbstamm schrieb, wenn baresen, ene ein beispiel petra hat mir einen brief geschrieben du finden je, hat gefunden wir haben den schlüssel nicht gefunden ne wir haben den schlüssel nicht gefunden das nächste verb ist kommen der wisch im perfekt ist gekommen er ist spät nach Hause gekommen. Eike Adel von Nestapi. Er ist spät nach Hause gekommen. Ktu mutte Schagoni disa folte paregota, tieperdorn spesch ne jette perditschme. Essen. H. Ha, hat gegessen. Gehen. Schoi. Ist gegangen. Bringen. Siel. Hat gebracht. Trinken. Pi hat getrunken. Fahren oder teu, Gas, ist gefahren. Geben, Jap, hat gegeben. Helfen, die Moi, hat geholfen. Nehmen, Mar, hat genommen. So, schauen wir jetzt die trennbaren Verben. Ich habe zwei Folien. Ich habe zwei Folien. zwei Ich Lektion Nummer. 34. Si formohet këtu particip 2 Marim prefiksin, parashtesen, plus particip 2 të foljes që mund të jetë regelmesik ose unregelmesik. Si për shembo, einkaufen është një folje e ndashme të bësh pazare. Hat eingekauft ka bërë pazaret. Hat eingekauft kauft. Këtu kemi parashtesen prefiksin ein, ein. Plus Partizip 2 der Folie kaufen. Gekauft. Sebastian, eingekauft. Dann lädt es sich ein gekauft. Hast du gestern eingekauft? Gebörper hast du gestern eingekauft? Präfix plus unregelmäßiges Verb. Parastesa plus nifolierte Paregut. Aufstehen. Ktu auf. Zjohem, ist aufgestanden. Ist zuar. Partizip 2 vom Mord mit Parastesen auf. We Partizip 2 der folies stehen. Tja ist gestanden. Sebastian, aufgestanden. Letzte Kompräderimien. E Matthias ist heute spät aufgestanden. Matthias ist ein Gritor sot von Matthias ist heute Spät aufgestanden. Ktum und dieser trennbare trennbaren Verben, werden natürliche der der perfekt. Zum Beispiel Zumachen, den Bülisch, hat zugemacht. Mitkommen, der Wischme, ist mitgekommen. Fernsehen, der Schikosch-Televisor, hat ferngesehen. Anfangen, der Flosch, hat angefangen. So. Ta një letë të shikojmë se si të formojmë perfektim e folive të pandashme, fjo unë verben. Në këtë rast, particip 2 formohet me parashtesën e pandashme, unë të prefix, plus particip 2 form verb, aba unë ge pa ge Kjo folja mund të jetë e regullt ose pa regullt. Letë të shikojmë bisa shemboj, Bitte kopiert diese Regel von mir. Meine Lehrerin hat das Thema gut erklärt. Das ist ja immer schön Meine Lehrerin hat das Thema gut erklärt. Sicherlich kann ich das erklärt nur gekennzeichnete Paragraphen gehe. Ich habe heute alles verstanden. Kann kopiert dieses Schlossot. Ich habe heute alles verstanden. Ktu mu te shikoni de disa shembe foliesh te pandashme. Bekommen, te maresh, hat bekommen. Gefallen, pelchei, hat gefallen. Erzählen, tregoi, hat erzählt. Entscheiden, zjed, hat entschieden. Vergessen, tarosch, hat vergessen. Dort jukoscholoja te böjn je list me foliet de ne perfekt që kemi mësuar në leksionet nëmër 21, 22 dhe 23 dhe të imësoni ato për Tani o shtrim për ju. Vas has tu am vohen ende gemaht? Qfar ke bërë ti në fund jave? Shkojnë në komente se qfar ke një bërë në fund jave, vas has tu am vohen ende gemaht? Vas has tu im urlop gemaht? Qfar ke bërë ti në pushime? Vas has tu? hast du im Urlaub gemacht? Pëtja këtu është në kone kryo të thjesht, dhe për gjithja, du të jetë gjithashtu në të njëtë në ko. Si fëllim, të mësojmë disa fjalë që janë të rëndësishme. Der Urlaub Oda Die Ferien Pushimet Der Urlaub Die Ferien Reisen Te Oda Tosh Reisen. Ebne ist gereist. Ist gereist. Übernachten. Bittechen Druer, Übernachten. Dann Perfekt. Hat übernachtet. Besichtigen. Der Visitosch. Hat besichtigt. Besichtigen. Dani lebt vor meinem Disa-Fjälli mit Fjället Cheemor. Im Urlaub war ich in Spanien. Unisha mit Buschimenes Span. Im Urlaub war ich in Spanien. Jeder Stu unterfemi. Ich war im Urlaub in Spanien. Oder ich habe in Spanien einen Urlaub gemacht. Un kam Burpuschimenes Span. Ich habe in Spanien einen Urlaub gemacht. ich habe mit meiner Familie eine Reise gemacht. Un Team, familien Familientime. Ich habe mit meiner Familie eine Reise gemacht. Munte Perdoni, reisen, osse eine Reise machen. Do njëherë në doshë të dëshirojmë që të bëjmë asgjë gjë, kur jemi në pushime. A të mund të themi, ich bin in den ferien, zu hause gebliben. Unë që ndrova në shtëpi gjatë pushimeve. Ich bin in den ferien, zu hause gebliben. Kur jeni duke folo për pushimet, ju duhet të dinit ju përgjini disa pjëtjeve që të tjeret mund të ja bëjmë për shemb vo vas tu vo vas tu ku në leksionin 38 kemi parë folje ndimse va dhe hate Tani le të shikojmë disa përgjigje të mundshme të kësaj pyetjeje. Im Urlaub war ich in Spanien oder in den Ferien varen wir in der Schweiz. Mund të flisni për veten tuaj ose për familjarët apo miqët e tuaj. Duhet të keni kujdes në përdorim të parafjalëve. Di prepozicionen. Duke ditur përgjigjen që merrni nga pyetjet wo vo dhe wohin. Kur flasim për një vend ku ishim, përdorim parafjalën in. Zum Beispiel, Im Urlaub war ich in Spanien. Ka dhe disa përjashtime, si për shembo Svitsra, di Shvajc, aty duhet të themi para fjallën dhe nyen, në këtë rast në dativ. Im urlaub va ich in der Shvajc. Nëse kemi qenë një ishull, përdojmë para fjallën auf. In din ferien, përdojmë. waren wir auf einer Insel? flasen Persona, per Parafialen, bei Deck. Im Urlaub war ich bei Verwandten. Oder in den Ferien waren wir bei meinen Eltern. Im Urlaub war ich am Strand. In den Ferien waren wir auf einer Weltreise oder im Urlaub war ich zu Hause. Im Urlaub sind wir nach New York geflogen, Außer gefahren New York. Mit wem warst du? Mit Wem warst du? Ich war mit meiner Familie unterwegs. Oder ich war alleine in New York. Ich war mit meinen Verwandten bei meinem Opa. Ich war mit meiner Freundin auf Kreta. Oder ich war mit meinem Mann unterwegs. Ich war mit Schulfreunden in Albanien. Gjithashtu do të keni parasysh përdorimin e mit, që kërkon gjithmonë dativ rason danore. Ju të përdorni nyt me kujdes në qoftë se dëshironi të përsërisni këto leksione, shikoni leksionin 29. Tani lete kaloem na nje pyotje tjetr. Wo hast du übernachtet? Wo hast du übernachtet? Ne koptimin ku cendrove? Kusi ku gefjetur? Kutujan jithashtu perjijit emunschme je. Ich habe im Hotel übernachtet. Ich habe bei meiner Familie übernachtet. Wir haben bei Freunden übernachtet. Ich habe bei Bekannten übernachtet. Wir haben bei einer Gastfamilie übernachtet. Ich habe in einer Jugendherberge übernachtet. Wir haben in einem Zelt übernachtet. kur kemi njerëz, duhet të përdorim paje. Pyet për ja fundi është, was hast du gemacht? Ose was habt ihr gemacht? Çfarë ke bërë ti ose çfarë keni bërë ju? Was hast du gemacht? Was habt ihr gemacht? Këtu janë disa aktivitete që ju mund të bëni gjatë pushimeve, por ju gjithashtu mund të përdoni imaginatën tuaj për të dhënë përgjigjet e mundshme. Sechwaki nibir me puschime. Masraoni de Krionefialit ne Perfekt. Wir haben viel gegessen. Nekiming Grandschu. Wir haben viel gegessen. Ose. Ich habe meine Oma besucht. Kam visitorischentime. Ich habe meine Oma besucht. Wir haben die Sehenswürdigkeiten besichtigt. Kimi visitur, Kimi Attraktionen. Wir haben die Sehenswürdigkeiten besichtigt. Wir haben viele Souvenirs gekauft. Kimi Souvenir. Ich habe mich erholt. Ich habe mich erholt. Wir haben uns in die Sonne gelegt. Wir haben uns in die Sonne gelegt. Ich habe mit meiner Familie Zeit verbracht. Ich habe mit meiner Familie Zeit verbracht. Wir haben viel Sport getrieben. Dann kamen wir Sport. Wir haben viel Sport getrieben. Ich bin jeden Tag viel gerannt. Ich bin jeden Tag viel gerannt. Wir haben einen Stadtbummel gemacht. Wir haben einen Stadtbummel gemacht. Ich habe einen Roman gelesen. Kamletzuanje Roman. Ich habe einen Roman gelesen. Ktujan dis aktivitete tierra ciomunte bunny kuriene me bushime. Masaroni ti Perfekt. perfect. Preshembo ich habe einen Sprachkurs gemacht. Ose ich habe Fußball gespielt. Ich habe gelernt. Werdet ihr? Tani, duke përdoa këto informacione që morët, mundohoni të shkruaj një tekst të vogël. Vas hastuem u lop të mart. Pra, çfarë ka bërë ti me pushime? Fjalit që ju mësuat mund të përdoren gjithashtu për të përgjigjur për pyetjeve të tjera. Për shembull, vas hast du gestern gemacht? Çfarë ka bërë ti? Oder was hast du am Wochenende gemacht? Çfarë ka bërë në fund javë? Sa më shumë të flisni dhe përdorni këto fjalit, sa më shumë që të të mësoni. Shumë fa e që keni pak këtë video, nësë jo ka përqë, për një like dhe ndani atë më mishë të tuaja. Edhe, më nësërën dhe më subscribe kanalit tim. Gjithashtu, mund të më dhikin dhe në Instagram, edhe aty jam shumë aktiv. Dhe shimi në video në tjetër. Qësë, ondë, pesë, paltë.